Ne kemi bindjen se vendi ka nevojë për një zhvillim të qëndrueshëm ekonomik. Shqipëria nuk mund të zhvillohet duke u bazuar në ofertat e oligarkëve, por në një vizion të qëndrueshëm që bazohet tek pasuritë kombëtare dhe mundësitë reale të shqiptarëve për t'i bërë ato efikase. Janë këto disa pjesë të cituara nga programi i bindjes demokratike, të cilët shprehen se gjithashtu se vendi duhet të ketë prioritetet e zhvillimit kombëtar, që nuk duhet të ndryshojnë sipas orekseve të qeverive të kapura nga korrupsioni. Turizmi dhe bujqësia duhet të vijë në krye të projekteve për zhvillimin e vendit, ndërsa cilësia e arsimit duhet të trajtohet si emergjencë kombëtare, thonë ata duke vijuar se ky këndvështrim i drejtë vihet rreth sidomos në këtë fushat, ku qeveria poluan me administratën duke e përfshirë në fushat, por duke bërë pjesë të saj edhe sistemin arsimor, duke bërë punësime vetëm për qëllime elektorale e të tjerë. Ata prezantojnë gjatë takimeve të shumta me qytetarët prioritetet e tyre, që janë turizmi, bujqësia, arsimi, shëndetësia, jo thjesht si makroterma, por me projekte konkrete që janë gati për implementim. E për këto, të gjitha angazhimet e vendosura në projektet e tyre elektorale, kandidatët e kësaj forse politike në Vlorë mbar vendin, vijojnë takimet me qytetarët për të prezantuar ato që do të jenë puna konkrete që do të bëjmë pas 25 prillit. E fokusi primar do të jetë qytetari, e jo demagogjitë që vijojnë të recitojnë kandidatët e shumë forcave politike gjatë kësaj fushate të projektuar si fushata e drejtë për drejtë me qytetarit, thonë ata. Nuk kam dashur t'i vë në vështirësi miqtë e mi. Nuk kam dashur t'u nxjerr përpara kamerave. Sepse e di që fillojnë jo pse vajte, po ku ishe, po neve, po puna, po motra, mësusja, atje, këtu. Dhe në fakt, fushatën e kam këshu, derë më derë e shpi më shpi. Një gotu e një gotrakia atje, marveshje individuale, shtërgim dore, burash, derë në fund bashkë. Por edhe takimet më dhaja do bëjmë. Sepse si shma kërku o t'ju po e kërkojnë ku do dhe unë do shkoj. E naturisht do njërit nga ata që më mbështetë unë do të dalë zotë. Do të dalë zotë e nuk ka njëri, a partia qeveri që mund të bëjt dëmë, njëzve që mbështesin mua. Në Vlorë, bindja demokratike vijon fushatën e saj duke ftuar qytetarët të votojnë numrin 4 në fletën e votimit. Thonë se do të mbeten të fokusuar të qytetari, të takimet e drejtë për drejta me ta dhe projekte konkrete për të vënë në zbatim pas 25 prillit, ku kjo forcë shpreh bindjen dhe sigurinë se do të jetë përcaktuese në rezultatin kombëtar, por sidomos në qarkun e Vlorës.